Ora islami mori rezultatin e mamografisë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Ferizaj. Smundjet, karcinoma së gjirit në vrejë. Ajo është e përkënaqur që rezultati i mamografisë i doli mirë, ndërkaq pati një mesazh që çdo grua pas moshës 40 vjeçare ta bëj mamografin në mënyrë që të bëhet zbulimi i hershëm i kancerit të gjirit. Unë sapo mora rezultatin e mamografisë dhe fatmirësisht rezultati është mirë, pra lus gjitha grot që të vinë në qendrën kryesore familjare ta bojnë mamografin dhe mamografia është falas. Si pas mjekve, ka dyshime për rritjen e numrit të personave të prekur nga kanceri i gjirit. Sa është numri i të dyshuarve, kemi numër në rritje në dyshimeve, mirë po diagnozat të sakta nuk muj me dhona, po pas histopatologjisë atëherë dihet. Në Ferizaj besoj se në bazë përditshmërisë që kemi këto është në rritje rasteve të dyshimta. Aktualisht në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Ferizaj punon vetëm një radiolog, ndërkaq kërkesat janë shumë të mëdha. Në kuadër që kemi fës, e kemi edhe një mjek i cili ka marrë specializimin nga ana radiologjisë, edhe që presim pas përfundimit specializimit në bashkangjitjen e ekipes që është vistash. Në kuadër të muajit të vetëdijes kundër kancerit të gjirit, në Ferizaj organizon aktivitete të ndryshme.